Mbrëma dhe mirë se erdhë dashur mi, që ja kur i takuam së rishë bashk edhe këtë sezon të ri, këtu në emisionin Pro Art në ekranin e Channel One. Si gjithmonë ne filloj me projektet më të mira artistike të sezonit. është kryuar në një oazë natyror, një prej festivaleve më të bukra, ku trupat nga i gjithë Balkani kanë nardullu jo vetëm për të shfaqur aftësit e tyre artistike më të mira në mënyrë kompetitive, por e gjitha është konceptuar edhe si një aventur, si një ndër. Por për më shumë informacion ne do të ndjekim një material, sepse unë nuk duaj që t'i zbuloj të gjitha detajet. Pasaj do t'i jemi së rishë bashkë në studio me tëftuarin tonë për sot. Παμάτια. κύριε Νομάρχα, το θυμάσαι. Τα ακού, κύριε Μίραρχε, εσύ. Τότε είχαμε τη δικιά με τον έφορο τη πρέβεσα. Έστειλε μήνυμα να τον και να μα έδινε άσυλο. Έστειλε αγγελιοφόρο, το ψωμόλο. Το χαλάσαμε. Η μέσα σου φωνή, ρε. Εκείνη που κάμε πω δεν άκουσε και προχώρησε στη ζωή σου. Με χιλιάδε ήττε καμωμένο είσαι, ρε. Και τι είναι η ζωή. Το σημερινό σωστό αυριανό λάθος. Το σημερινό λάθος αυριανό σωστό. Μια σύμβαση μερικών χρόνων. si juri vendosëm për tre treqmime. Pra, aktoria me e mirë, aktori me e mirë, dhe qëfaqja me e mirë. Që të të letëzoj me radhë, por dorëzimin do t'a bëjnë të tjerë dhe këtë rasë, do në nderojnë, mendoj që aktoria me e mirë është aktoria nga Macedonia... Mia Cantareggiera. Oh, uh, thank you. Thank you, thank you. Um uh, this is my first reward ever. <laughs> Aktori më i mirë është Pascali Sarukas. Ftoj ministren e kulturës si t'i dorëzojë aktorit Congratulations. Thank you. Wonderful. Thank you. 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 Thank ndjem edhe nderuar edhe kënaqur që Ministria e Kulturës është një ndër mbështetësit e e këtij festivali, por më shumë akoma, nuk është vetëm Ministria e Kulturës, është dhe Teatri Kombëtar që bën një punë fantastike në mbështetje jo vetëm të teatrit, por të gjithë komunitetit të aktorëve dhe unë dua sinqerisht falenderoj sepse Gzim Kame është pjesë e Teatrit Kombëtar dhe besoj që është një lloj përcjellje e asaj tradite dhe asaj fryme për te Tiranës, në faktë bërë në Tiranë, Erion. Ftoj këtu në sken, kërjetarin e bashkisit Tiranës, Zotin Erion Veliaj, që të dërzoj këtë qmin. Atere, shansin e ka shfaqja me e mirë, por një kështë edhe i që do të amar, ka shansin që kërjetari i bashkisit Tiranës je jebë këtë diplomë të gjithë në tavolinë Bulgaria. Falemenderi qumë, Albania. Shumë falemderit, ishet fantastik, uh, edhe ata që nuk fituan të shmime, falemderit që nga bekuat me këtë javë fantastik e në Tiranë e gëzim e vlerësoj shumë atë që bën, edhe jam shumë i lumtur që modestisht u përpoqëm të ndihmonim. Ti e di fare mirë gjithë ata që dështojnë aktrim bën politikan, po të paktën s'do të harrojnë kur bën politikan që të kontribuojnë të ata që merren si profesionist në në aktrim. Dashti është qërëshi ambitort. Fjalla e organizatorit kërësorë e presidentit të festivalit, Zotit Gzim Kame. I nderuar Zotit Kryetar i Bashkisë të Kryeqytetit, Qytetit, Zotit Rion Velia. E nderuar Ministre e Artit dhe Kulturës, Zonja Mirela Kumbara të nëruar zonja dhe zotrinj të ambasadave të vëndeve në Republikën e Shqipëris. Të nëruar miq artistë të Greqis, Bosnjërcegovinës, Macedonisë, Kosovës, Bulgarisë, Rumanisë dhe Shqipërisë. Të nëruar kolegë, miq, spektatorë. Mirësërët në finalen e Balkan Teatr Tirana Fest. Jam i lumëtur që së bashku artistët të teatrit të Balkanit për 7 dite net performuan dhe që juan artin e njëri tjetrit. Prekën dhe që juan miqësin njërzore që aqë shumë mungon sot në jetën e përdiqme. Por që ju dinit ashtë faqni aqë bukur me shpirtin të uaj që derë dhe të këtë skenë. <të> In the morning, you wake up in morning. Complete the morning. Four years. Bravo. Bravo, right? Ja ku rikë thujem dhe sërish bashkë në studion basë materialit me tëftuarin tonë për sot ideatorin, regjizorin dhe presidentin e Balkan Teatr Tirana Fest, Zotin Gëzim Kame, për shëndetje dhe mirëse erdhët. Mirë si ndiheni në basi keni realizuar një ndër 10 vjeqare dhe të silni gjithë Balkani në një teatër? Vërtet është një knajësie madhe kur e realizon, e përfundon dhe aqë më tepër me shumë sukses. Ishe një, gjithmon ka që një knajësi dhe i rezort që është bërë, është bërë pikër për këtë ide, për këtë qëlim. Por vërshësit e këtyre viteve kanë që të tila që e bërin të pa mundu realizimin e kësa ideje, por më në fund duke umbledu dhe e stafit do mëzdoshëm në rezort, dhe këtu e kam fjallën për tim birë, gentin, bashkë me jolenën të shoqin e vetë, të cilit ishi një mbështetje shumë e madhe dhe inkura për të realizuar këtë, këtë ide të prej shumë kohësh. Që që ndihem vërtet i knaqër dhe i plotësuar në qëllimin tim. Cilat kanë në qënë disa nga pengesat për të realizuar jo vetëm për them këtë projekt madhështor, por ndoshta dhe shfaqit të tjera. Politik, kataporethja artistik, ju ka më bështetur sa duhet? Shiko, është ka shumë probleme, Ky vënd ka shumë probleme. Po, së të shëta përzjeja politikën në këtë rase, politika është në të futët në gjitha sfera, pra është poli, mm -hmm. dhe ndimon edhe pengon hera erës. Po, në këtë rase do thoshe që nuk ishe gjithro e gjuhe për bashkët besim plotej që mund të bëhen gjerat të tila në vëndin tonë dhe në këto, ko, në këto ko që janë të vështira dhe ekonomikisht edhe nga pikpamja sociale edhe shumë problemeve të tjera. Ka mendimin që si vjetë këtë vitë kjo erdi në njërë të natyrshme u kryua jo mardhënje në më thënë, në midis, sektorit publik në këtë rast të atët dhe sektorit privat të cilët kur bashkojnë me njëri tjetrin, ka një potencial shumë të math realizus. Dhe në këtë rasu do të gjeja fjallet më të mire dhe falnderimet më të përzëmrta për teatrin për komtar, për drejtorin teatrit komtar, Zotin Ervin Quli, i cili bashkë me stafin administrativ dhe teknik të teatrit, qenë të përkushtuar në maksimum për të realizuar këte event. Ndryshë të thoshën nuk ishe përbalushme dhe nuk e realizoje do të vetën fare. Kështu që e, u gjithë gjuhe përbashkët, u gjithë në disa mundësi financiare, si, si, si që tha dhe kryetari i krye gjytetit, i bashkis, e, modeste, por që japë një files të mbarë. Dhe ne e kuptuam të gjithë së bashku që kur bashkëve projmë, ne mund të bëjë gjera vërtet, shumë të mira. Dhe të thoshë, unë kam në vizur në shumë festivalet e Europës, edhe në Balkanë dhe isha i bindur që në do të ishim një gjë krejtë ndryshe nga këto që kemi parë dhe që kemi qenë prezent. Sepse mundësit aty të kë teatrë kame janë të tila që nuk i kemi parë në këto festivalet e tjera. Nuk është ajo qëlimi kërësori këti festivali në ratë të parë nuk është vetëm kontakti artistik me distrupave, profesioniste, por është qëndrimi së bashku, të shiojmë muzikë në njëri tjetit, shiojmë kulinarinë në njëri tjetit, të shijojmë miqësin e njëri tjetërit. Traditat. Tradita, kështu që aty janë kushët për të realizuar pikrish këtë ide këtë qëllim. Për shumë, kam qënë në Polonie, në Kajroje, në Qekije, në Francë, në Gjermanie, në Itaj, kusë kam qënë në festivale, ata të marrin, të qojnë një hotel, shumë largë një hoteli tjetër, që është një grup tjetër, të marrin në darkë, të qojnë shikon shfaqen, të marrin nga darkë, të qojnë në hotel prapë, dhe asë nuk kryo e bashkësi artistës, që është shumë e bukur, me thëndë të drejtëm. Dërsa këtu, këta flinin në një mjedis, hanin në një mjedis, bërni shfaqet në një mjedis, rinin gjithë ditë në bashkë, dhe ishe atmosferë e jashtë zakonshme. Si të lindi kjo ide për të siel këtë rrisi? Këto janë pasaj vinë në natyrshëm, vinë nga eksperienca, vinë nga janë sa dëshirat të brëndshme pasaj që nuk vinë këshu në teren e boshe. Të më e i bindur, për desa unë ju futa një aventurë në një moshë gogjatë madhe, të më në 60 vjeqë ishe kur ndërtova rezortin lindi këtë trill dhe u realizua, pa po i u realizua për të bërë pikrish këtove primtari artistike. Unë duha të jemë ndryshe, dhe thënë, si rezort nga të gjithë rezortet e tjera, të restoranteve, të bareve, të... Kjo ka qëllim dhe funksion artistik dhe turistik. Dhe kur gërshetohen këto të dyra, të dyra bashkë të bëhen mrekulira. Mua e të që më ndihmuan, më kryua kratë teatri atëri kontarë, Ministri e Kulturës, Bashkije e Tiranës, Ministri e Turizmit, këshili bashkjak i rethit, realizohet dhe realizohet shumë bukur. Të vësh re, ala, të shikosh, do më këto dy dite fundë që ka maruar festivali, vetëm mesajtë dhe në Facebook që kanë bërë artisit që kanë këthyre në vëndet e tyre, është e makë Ata ka ngelur të maknitur, ka ngelur të mregulluar dhe fjarët nuk di në superlativa për këta event. Dhe unë them që gjithë i soria kësaj punë është që të kthejt në tradit, se njerë mund a bëj kushdo edhe mund a bëj dhe mirë. Po të kthejt në tradit, kjo është mregullia kësaj punë dhe e, jam i lumtur që mora për krajen edhe të ministres kulturus për, për të arri aktivizuar vitinashëm edhe të kryetarit të bashkistiranës dhe të ministres të turizmit që që shpresojnë të jetë një traditë jashtë da konishtë bukur në Tiranë. Shpresojmë sepse këtë vit u kryua një loj autenticiteti aty dhe ne gjithmonë në përmjet politikave tona bëjmë thire që teatri nuk duhet të jetë vetëm në qëndër të tira, në sport të zhvendoset dhe në periferi. Përsa i përket transportit, ardhjes e publikut, ka patë probleme? Shiko, sigurisht ka probleme, do të thënë aty mund të mund të mbrinë ata që kanë veturat, makinat personale. Ne kemi bërë një shfaqe në filim të majt, bilet dy shfaqe kemi dhe në, në tatër kame, të gjithë me uqe dhe një jetë me ty. Her pas ere vinim transport, po privat, të më thënë, e kryonim këtë kusht. Sigurisht, nëse do të ketë shumë kërkesa, ne do të avëm dispozicion. Të ndalimi pak të kë pjesa profesionale të trupave. Juria tha që ishte te për e reptë dhe prerë në ndarjen e të shmimeve, dhe ishë shumë pak të shmime, se në rraset të tila ndajnë dhe shumë që të ngelen të gjithë të knaqë, A... pra shfaqa me mirë aktori dhe aktoria. Dhe të shmimet undanë vetëm të të huajt, dy shfaqe shqiptare ngelen pa të shmim. Kjo është e vërtet. Pati një është rrasësi që në këtë festival që trup shqiptare më mori pjesë një shfaqje me me mbi mërin tim, i nipit tim, e kame, i stili ishte edhe e, autor dhe regjizor i kësa shfaqjes. Me thënë drejten, kryetari juris, Bujar Kapegjiu, insiston që kësë shfaqje ti ishe shfaqja me e mire festivalet, dhe në fakt ishe shfaqje shumë e mirë dhe e meriton në këtë festival. Unë kam këmgullu të i them që jo, mos i përzjejmë kam me të ashi në këto në këto të shmime, të i diferencoj më mirë të bëjmë të knaxim këto trupat e tjera, pa mërësi se trupa bulgari ishe shumë e mirë. Vërtet ishe shumë e mirë. Po kjo do të kjetë një prap një risi tjetër vitin e arshëm, kur të plëcojë si do mos me finansat e vërteta, do më thënë gjitako një, një eventit të këtyre përmasave, ne do të kemi uri, urije, nuk do të tjetë nga Balkane, do të tjetë uh, europiane, do të vinë nga Europa, plus gazetare, plus analistë të teatrit, në mënyrë që t'jemi kresish të pavarur, do më thënë, branda Balkanit për të, të dhënë shmimet, për të dhënë të drejtenë. Ideja është që unë duhet të mblethë aty të 12 kreqytetet e Balkanit, qdo vit me teatro të, të ndryshme, se cili të bjerë shfaqen më të mirë të vitit të vetë, dhe këtu teatrë kamet të, kame të, të zhjidhe shfaqen mëj mirë e vitit Balkanit, aktori mëj mirë i vitit Balkanit, aktori mëj mirë i vitit Balkanit dhe regjizori mëj mirë i vitit Balkanit. Dhe kjo tjetë për vit, dhe kjo është një garë pasaj dhe një konkurencë shumë profesionale, dhe shumë e bukur. Pra, nivelli pritët i tjetë i jashtë da për vitin e arshë. Sepse neve nga mungon elementi konkurues dhe për mëtej për sielim dhe frimën e kritikës? A, sigurisht, unë kam afrur ati edhe gazetarë dhe kritikë, pasë e kjo punë e gazetarëve kam një vreti që do të të themë basë edhe në qikë më, më, më poshë, po ka pasur analisët a që e kanë ndjeku me vëmëndje, e kanë shkruar. E, puna është që Masë e shviti parë dhe nuk duhet të ti... Të Në nëzitojsh. Ti mëshoj shumë kësa i vretje, po... Minimalja, do televizionet, gazetat, shtypi, duhet të ndjekje e vendet të tila. Më vjen keqë, do më këto janë kajtë bukura dhe janë shumë njërzora, ato vetëm shpirë të derdhet, vetëm e mira të regohet. Nuk ka, do më thënë, këto degradimi moral që kapsuar kjo loj shoqëri, po jo vetëm tek ne dhe me gjerë, dhe më thë vetëm vrasi, vetëm aksidente, vetëm gjëra makabre pasaj, brada familës e tjera tjera, kështë që shtypi duhet t'i, ti, ti mledi se to pikat e ujt, këto evente dhe t'i reklamoj se i bën mirë njerëzve, i bën mirë në përshpit, qikoj një fëmijë, qikoj në të rindë, qikoj në prindrit, qikoj familja, asit keqes ka. Indiferenca ka qenë, po thuaj se maksimale duke përjashuar dytre televizione dhe duat i përmando, më televizionin tuaj të ndërruar Ora News, dhe televizionin NBC, që ka qenë prezent gjatë gjithë kohës të festival, por pjesë atjetër pasaj, edhe me kërkesën time, kanë qenë indiferent. Më vjen keqë, duke marë pjesë të atëri komtar, edhe një institucion si që është të atër kam e të ashtë që me gjithë atë shpenzime që ka atje, mos marë pjesë televizionin shqiptarë, me gjithë kërkesët e vazhushme që i kam Shumë keqë më ka ardhë. Kështu që në e vitin tjetër mund të kuptojnë më mirë vetë këtë, këtë vlerë që ka kjo punë, edhe të ketë më, më jehon, më jehon se shumë bukur, vërtet jo e shumë bukur. Jo, shpresoj vetëm daj shfaqeve që zhvillojnë aty, aty, por në fakt jo është një thirje për gjithë eventet artistike dhe kulturore që zhvillohen jo në kryeqytet, në, në përgjithsi, media është indiferente, sepse gazetarët të rendin drejt kronikave të zeza. Shiko, aty në, e, duhet të theksoj me një gjë në këte event, që nuk është si një konkurencë me disë artistve të artit skenik, po ka dhe një konkurencë tjetër, edhe konkurencë e kulinaristë vëndeve për kace. Pra ka një specifik këj festival, ndryshe nga gjithë të tjerët. Dhe më thonë, gjdo natë, në, në kjo se ishe trupa rumune që performonte në të atër, mbas shfaqës të atërit, ullëshin gjithë ajo natë, ishe nata e kulinarisë rumune, ishe nata e muzikës rumune, të nesme në bulgarve, e grekve, e tjerë me radhë, dhe do thoshe që edhe qmimet që undanë në kulinari në mënyrët veçantë, do thoshe dhe duhet a specifikoja është një, një guzhin kosovare e jashtë zakonshme, me shumë me më në Balkan, shtëpije i jupave në qarshi të Gjarkovës, mm -hmm. me shkëlqim jupën, do më pronare dhe shef guzhine, ishe një darke e jashtë mm -hmm. Kështu që aty është më gjërë se sa një veprimtari artistike. Ka dhe element turistik branda. Po ka shetitje të shpela, po ka shetitje buzë lumit, po ka shetitje në kruj, në durës. Pra, edhe këtat hua që vinë shikojnë më gjërë në shqiptare. Këto, për vitin tjetër, këto do bënë shumë më thellë dhe shumë më mirë. Shpresojmë që ta keni më shtetjen e duhur. Shpresojmë. Që të këthet në një tradit nga vitin në vit. Edhe pse interpretu e sit, interpretoni një onë gjuhën tonë, ata rinin që ta emociononin publikun. Ne themi që arti është universal. Kjo është e vërtet, edhe edhe temat që vinin në brënda veprave artistike të që trupe kishin karakter universal, pa se i flisin vëndit të tyre, Bulgaris, apo Romanis, apo Bosjes, apo Kosovës, apo Macedonis, apo Greqis, ato rezononin edhe me problemet tona, edhe me problemet e njëri tjetrit. Pra në këtë drejtim, do më thëmë, vepra kanë karakter universal, janë për të gjithë, edhe se cili gjenë një pjesës të jetës vetë, të problemeve të vetë, atë vëndit, apo personale. Kështu që në këtë drejtim ka një është pakufi në, në emancipimi këtyre veprave dhe vlere këtyre veprave. Gja të fitimit të të shmimit, aktori Grek tha, kjo është dhe ty rajon, që mbi asgjë të ndërtojmë gjithë shka, kurse ne kemi gjithë shka dhe nuk ndërtojmë asgjë. Pra po më guftove të kjo pjesa profesionale, që me një tabolinë, a rinë të ndërtoj mizaskena të mrekulueshme, edhe pse si që thash për e theksoj, në Arin, të huaj ti a rinë të akuptosh më mirë se një të atër që fletë shqipë. Është... Do shë atë atër jo në shpak mbrapa, përsa ju përket këtyre elementve profesional? Nuk do të thoshe, do të thoshe që ka dhe të klasik, ka dhe të atër të ashtë që është mm -hmm. modern i kos, po që të rinë të anë të të atër të ashtë që kanë filluar të të, të të mere me këtë loj të atër, dhe janë regjizorën me emër që po esi shumë shumë mirë në të konceptin europian të teatrit të, të sotëm. Përgjithsisht veprat dhe vepra jonë që ishte, erë jonë në të teras ishe ka erë europiane, moderne, në trajtime dhe në këto. Shikoh, teatri ka një gjë, si gjithë veprat artisike. Nëmë thëmë, po u bë keqë nuk ka gjë më të shumëtuar se ajo veprim të ari imaginot të dy orë në salë që së përqenë absolutisht asë si gjësë të shion asë gjë, është një torturë dhe nuk ngrishë do të dhe nga vëndi. Dhe janë dy orë të jetës tënde që i ki në skëter, i ki në, në, në teror. Dhe shpesher ka shumë njërës ku kam parë njërë, dyërë, vepra të doba, i dhëtë do mos ja pafshë asy të mosja mos më thoni për teatrë. Por ama ka një mrekulli të atër, ish, një magje, i ashtë akonshme, pra një artë që i me mira vjetë, që kër i bën gjërat të bukura vërtet, që komunikojnë dhe flasin direkt me publikun, ato janë magji e vërtet dhe që nuk të shkullin nga, nga, nga karigje në, në salën e teatret. Dhe kërkon të vish shpesh e shpesh, dhe ne kemi pasur fatin që kemi pasur regjizor të mëdhenj, aktor të mëdhenj, dhe teatri është kultivuar në publikun ton, sidomos brezi imë që është rritur me teatri në vërtet, atërre s'ka pasur dhe televizionet, edhe këto gjithë të argëtimi që janë tani, njerëzit e kanë shijuar jashtë zakonisht të dhe janë rritur me këta aktorët më dhejnë si Kadri Roshis, si Suleman Pitarka, si Naim Frashi, e tjere tjere pa fund, dhe rritë e Robert Nenika, ndryqim Gjepa, Junka Mujo, e shumë e shumë të tjere që janë aktorët vërtet më dhejnë. Me do se breziri do t'i zvëndsoj këto figura, apo ne duhet ju japim pak më shumë kohë që të rritën? A kam... ka talente prurje sot? Ka talente ka, po ka shijet të deformuara këtë periudhë dhe duke qenë ekonomi e tregut, dhe më arti skenik është futur në këtë, në këtë, në këtë vorbul, dhe është tendenca për të fituar. Mi po, po e vure paran, mm -hmm. po e vure, vure anën materiale, dhe të nga të anën shpirtrore që kanë këto arte, do bëhet pis anë shpirtrore. Dhe shikojmë, do ka shumë banalitete, ka humor për humor, vetëm të kryojë sensacionin, vetëm të mledhi publikun. Unë ndjej ke qarë, se unë kam qenë pedagog, në akadim e arteve për 30 vjetë rjeshtë, jemi mësuar të kultivojmë vlera profesionale të aktorët edhe të teatrin për dhe të vjen keqë kur kjo është përdhosur vënde vënde. Si shtë vjen mirë, kur shikon vepra shumë të mira nga artistë rinjë, kur mblidhen mirë dhe kanë një qëllim të përcaktuar dhe të pasër në vetë vete, janë të mregullushme. Pjesa tjetër pasaj kjo është... Mos do të thuash që problemi duhet luftuar që në gjenez aty të kakademia o po tani qëhet Universiteti Arteve? Nuk dy shtë të temë, unë thash kanë Gjese që... Qënëse ju keni qënë vetë pedagogë dhe i mirë... Kanë qënë vetë i... pedagogë, po... Në më thënë, nuk di, unë jam shkuputur totalisht, nuk, nuk, nuk di të them të analizoj, dhe më thënë, strukturën e, e Akademisë Arteve, po shikoj që Do më duhet më shumë pun, shiko, puna e shkollave tona janë si reparte ushtarake, sepse janë kajtë liberale në vetë vete, artisti, sepse ka imaginatën, fantazinë, si, si armë të vetës. Dhe në këtë drejtim, që kur futet në shkollë, futet me këtë ndër, atje bëtë qef, atje është, mm -hmm. nëse nuk e kryon strukturën e një mini reparti ushtarak, të më thënë, tamam shkollë, Cire si parti u sharak që fillon me burie, zgjimin, me burie, stërvitin, me burie, ushqimin, me burie, kështu. Dali me disiplina. Edhe shkolla, fillon me zile, maron një, një sant, bje zilja, bëhet pushim, bje zilja, futë është mësim, kjo është shkolla. Po po e liberalizove në maksimum, i umbet edhe dëshiren edhe konceptin e përgjisëm të shkollës. Ato do t'jen 4 vjetë të një pune intensive të jashtë në njërë që të t'arishë rezultat. Por un ka mendimi që duke qënë edhe tregu, bosh, Do më thonë, nuk afron. Humbasin interesat të rime. Atera ta humbasin që në shkolli humbasin interesat. Janë gjirat të lidur shumë që nuk mundi vëshfaj asë njëri po. të asë tjetë. Gjera sociale, politike, ekonomike, të gjithashtu. Gjitha bashkë, gjitha bashkë. Mi qënë se jemi pak të këto problemet e teatrit, dua të theksoj edhe ditë shka tjetër, me qënë se dhe mediatikisht ka bërbuj. Tani, Robert Ndreni u shpre, se në qofë se godina e teatrit komptar do të shombet, unë nuk do të gjenjë prehje deri të vdesë. Shko, unë nuk e di, se kam ndjekur fare. Unë kam qenë atë natë aty, në basë me e ka qenë Roberti, unë kam qenë me Ministrën e Kulturës, se si ka ndodhë kjo... Po, kë dhe të ime ka qenë zgjitur me tuaj, ndërkoj që Roberti e shprehu këtë shqetsi, madje e debati vazhdoj më i gjatë. Dhe nuk e di, prapë them nuk e di, po kjo është histori e vjetër. Dhe më dhër, unë kam ikur nga drejtori të atërit, komëtar, pikrish për këtë problem. Sepse duesh që të shëmesh i teatrë, të, të ndërtojsh një godin, dhe mbi atë të godin të ndërtojsh një teatrë komtarë. Unë s'kam qënë dakord atere, sepse unë s'kam qënë dakord me idene shëmjës, aja të shëmis që kemë të se është vjetëruar, kamar fund, është ezauruar si godin, por nëse i ke parat me një anë dhe ndërton me njërë të atëri komtarë, unë do t'i isha i paj, do thoshe, unë presë edhe 10 vjetë të ndërtojtë, pa ma të ndërtojtë, ta shikojmë që u hodhën themelet, u gjithë toka, u hodhën themelet, ka një projekt, ka parat e gjithë, por atëre ishe këshu, ta shëmim se do t'i gjejmë parat, dhe kjo, kjo ishe konfliktim, po një konflikt që her pasere dhe jam penduar, jam penduar për dy arsye, arsye n Ministri Kulturës, që sot është krye minister, mas e i kishe aftësit i gjende shumë shpet ato lek, dhe sot mund të ishime të atërë komtarë. Gjithashtu janë penduar dhe për një rast tjetër që unë mua më vind e keqe dhe për artisët të cilët do t'iknjë, s'kishin ku punonin, do t'iknjë nga, do shëmë, do, do, do shkatrojë të atërë komtarë. Dhe unë nuk ndje e një bezdin vete ti me zdoja t'i shëtë atërë, a i drejtori fundit të, të atërë komtarë që firmosë që të shëmbësh, pa e ditu se shdo bëhet. Këto ishën disa arsye që që dhe më thënë më bënë të, të, të rezistoja. Por sot, nëse bëhet një godin e, për të futur teatri atëri dhe është gati ajo, përse të mos shëmë të të rikonstruktojët një të atëri ri nga e para? Nuk, nuk e kuptoj. Mas e Berti ka në një informacion tjetër, por nëse është kjo, që unë di dhe e shumë mirë të bëhet teatri atëri qovë se godina e rejë është gati dhe a janë perimetrat e dur për të ndërtuar, sepse ne edhim që duhet akustika dhe janë disa probleme që duhet profesionist. Këto janë pasaj, ka, ka specialist, go gjatë mirë, dhe më tonë, dhe për këto gjithë parametrat e inë të atëri, si më tonë, të akustikës, të, akustik, të malsisë, të kusheve skenike, e tjera, nuk e disë, besoj të i fusin një haura, t'i edhe kaj, që nuk, nuk duhet me ndoj të keqe në këtë drejtim. Mm -hmm. Unë them që Për deri se kanë filluar këto me stadiumet e reja, kanë filluar me teatrin e operës, kanë filluar të bëjnë, është një projekt për një teatr opere të re, do më thënë gjatësin shtesi do i bëjt bulevardit, dëshmorët e kombit. Nëse ka gjërat të tila, pse më si pranojmë? Këto shumë mirë janë. Nësë kishim një salë, kishim një salë të shkatruar, të që po të bëjnë një salë tjetër, dhe mendoj që duhet jetë provizore, jo? Dhe nëse nërtojë të adri i komtarë, dhe e vërtetojë që do, do nërtojët, atëre, tiranës i shtojët edhe një salë që do t'ingelet për, për të artëve. Mirë është, nuk është kejtë. A shpresojmë në një revolucion të përgjithë shëmë. Nuk e di pëse është kjo zhurëm, nuk e di. Nuk e di dhe Robertin, mas e di më tepër së unë edhe i bie më qafë Kemi por... bërë skeptip, ka i gjvite në ashtë kultivuar vetë besimi, Të bësh të atër duhet, është shumë e vështirë se të bësh një film. E vërtet është? Pa dëshim. E vërtetë është se, shiko atë është se cili mbronë artin e vetë, po më më është teatri mbi këtë bazë kanë janë nërtuar dhe artet e tjera, dhe që e, janë rritur në, me vite, me shekuj. Të atri ka vërshësit, një nga vërshësit, që edhe filmi ka shumë vërshësit vetë, pa të shim, është që ndërton në një kuadrat skenik, e, ndërton jetë të qëdishme, dhe zdo në atë ndërtojnë vënd e veprimi, njërzore, situata, emocione, dhe këto janë direkt, janë të gjalla, dhe kjo është vërsi si e kësaj, komunikimi direkt me spektatori. Me spektatori. Do nga duhet të ndjekim pak publicitet, por ne do të rikëthejmë i kësaj pjesës e emocionit për sëri bashkë. Ja ku jemi sërish bashk, në studio dhe ishim tek pjesa emocionale që ofronë teatrit, e kjo shpirti njerëzor, e kjo ndjesia. Zhdo kri e ka një moment të tilë në jetë, cili ka qënë të kju, një prek të elementeve më drithëruese, e cila ka ngelu gjatë-gjatë në kujtesën tuaj emocionale. Qofë në film dhe në teatr. Kjo është një nga emocionet, po të regojë unë, profesionale, e që më dha një, një, një drejtim në, në mardhenje pasaj me kolegët edhe me studentët, punonim në pjesën e tavolinës, nda e në dy etapa, pjesë analizës e tavolinës, e pjekurisë e tavolinës, dhe pasaj ngrishëm i zënë skenë dhe i në finale. Dhe ishe një skenë ku personajtët kërësorë, Kadir Roshit, i shëvrar vajza e të cilën e kishe, kishe një javë parës e të martohesh. Dhe ishe një skenë shumë edhimshme, Masë e skene, pas i mervesh fshati gjithi, i gjithë që i është vrarvajz e këti, i vjenë për ngushullim. Dhe kjo i është me gjithë të shoqën në, me drita për lingun ishe, në oborën e shpis ku i bjenë lajmin. Dhe në moment, ka driu duke patu parasysh skene tjetër që vinin bashkë fshatarët, se si ishe vrar nga sërbët kjo, mm -hmm. dhe jetonin së bashku me sërbët si që ishe Kosova, atëre koncepti ti, analitik ishe që unë nuk duhet të qajë Sepse do më nërë këta banorët e fshatit edhe bashkë fshatarët. Kërkesa ime është, unë të dua prind njerë, pasaj patriot. Ti mërveshit është vrarë vajza. Ka vdekur vajza një avë para martese, ka dhime më të madhe. Po qartë drejt njërës që jemi neve, kushe edhe për gurit dhë i eshtë, dhe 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 pikë lotë, loti. Dhe më është kërkesa ime. Dhe ja kërkova me insistim, dhe më thonë pa, Po jo me këmgullje, si më dhe. Në shëmë dhe korë, për mosarë ishë në rrath një qindë veta në auditorë ati që ospitim që digjonit. A ishe gjigandi i skenës, unë se kësha filluar e gjizuën. Shë sedra dhe, profesionale. Isha dhe dekani i fakultetit, po do më thëmë, profesionalisht ishe një figure e jashtë zakonsh artistike. Atere, shë gjej një rrugë të mesme dhe i themë, po mirit, i bëjmë të dyja variantet. I themë, unë fillo me ato tëndën. Jo, po filloj me tëndën. Mi po u bësi një loj i këshu gare se Kadriu sa ishte i math edhe, edhe ishte edhe kokfort në punën e vetë, do më thënë këshu. Ati që e quante, do më thënë që kjo është e mirë që e gjukon dhe vetë, e mronde. Mirë tha, filloj, po filloj me tëndën, po dakore, dhe akorit është. Që Qëtë si, absolut, se ishin garë, midi, së regjisë dhe një aktorit të matë. Ky më nëntime me njerë këshu, fluturim kaloj ideja këshu, të ashtë këtë do të bëjmë, këtë e ka ndorë të dyja variantet, si ka mund, kur të dojë shëm e shëmë këtë timin, dhe më në tënde për të vërtetuar edhe këtyre dhe mua që kjo ishe, nuk është kjo. Filoj me atë variante që kësha thënë nun, ishe një skenë e jashtë zakonshme, a i ka me atë zëmë melodios, që ato lotët i shkonin qurg, qurg si si burim, dhe drita pe e jëma që dhe ajo e, e do në dialog së bashku, u bë një dyshë e jashtë zakonë, te për një rëzore, e jashtë zakonë, me emocionet të thella, të thella, pa fundës ishtë të thella. Marohet kjo sken, ishe një heshtje absolute se um, umpim të gjithë, auditori umpi, këj kështë ullur kokën, unë po e shikoja dhe ta që po prisat bëndë variant në dytë. A i kështë ullur kokën dhe e parë që i kaloj masë tepër se shduhet, një minutë e qatë, më thënë që. Edhe i thëmë, kadri, po, bëjmë atë variantë e dytë. A i pa ngritur kokëm, pas e vetë me gishtë. Jo, thë, kjo ishte, thë. Kjo nuk ishtë thjesht gara që fitova unë, që kjo është banale të mendosh. Por unë nëzora konkluzionin që një artisti ndershëm në profesionin e vetë, pa tjetër është i mathë. A i kishë një ndershëmuri profesionale të jashtë zakonshme. Dhe kjo më bëri një më dha një mësim të jashtë për gjithë karierën të time. Ti eshi i sinqert në ndjenjët e tua, ti eshi i sinqert në logikën që transmiton në ndaj personajit, ti eshi i sinqert me profesionin të ndë, mos ke shile me asin njeri, një të private për shtatë duash, unë flasë për profesionin. Dhe kjo ishe një shëmull i jashtë zakonshë që një mua më ka ngellur e rënjosur në që time dhe udrëfyse pasaj për më tejë, dhe në mardhenë me studentë dhe me aktorët dhe me teatrit. Një leksion për të gjithë në artistë të erinë, dhe për më tepër duhet a thejmë të vërtetën dhe me shumë dhimbje që kjo mungon. Qiko, është një e që nga e vërteta një fje floku e ndan artin tonë, po filloj ekzibicioni në interpretim për të vënë vetën tënde në plan të parë dhe mos, mos realizosh atë që ke marë përsipër, për psikikën, fizikën, logikën, intelektin e personajit, s'ke bërazje. Ka filluar ekzibizioni shumë, aktori madhë, aktore madhe, shikom një mua, këto janë shumë të pështira në artin e vërtet, profesional, profesionist. Pra ndaj them që do të paso shumë kujdes edhe me të rinde, edhe me shkollë, me gjitha që tek e vërteta të synojnë, po e vërteta njërzore është sa e thjesht, a që ndërlikuar është për të shprehur, dhe do punë dhe do madhështi. A besoni jo vetëm tek zhvillimi artit në kinematografi dhe në film, por edhe tek industria e tyre? ka vërshësirat të më dhaja shumë, shumë vërshësirat. E para njërë është financiare, që fillon aja e shdoj gjëje në këtë veprimtari. Nuk mund të bësh film ti të, të shqin me, me 100.000 euro, me 150.000 euro, që ti jepë qëndra komptare, që a që kanë dhe ata, së shpunë ose kanë parat me thasë. Po këtu do të menduar shumë nga shteti, që nga bugjeti do të getë një bugjet shumë të madhë Ministri e Kulturës, shumë të madhë qendra komptare e filmit. Ta shi, kur logarit, po marim shumë kështu diametralisht të kundërt, me 150.000 euro, me 50.000 euro, ka pasur asë, i kanë dhëmë për të bërë një film, kur në Amerikë vete 300 milion euro dolar të më të një film. Po të shi, aqë metraj shka i, edhe i njërë ka, edhe i aktor ka, edhe i kamer ka, të gjithë e i ka. Pa mërësisë, thelsia dhe eksperiencët e mëdhajnë të tyre. Po dhe këta janë njërës dhe janë futu kësaj rrugën, nuk mund të bësh pa para pa para, pa sa i shdo ndër, fillon edhe shkërmoqet gjatë rrugës. Pra na e gje e parë që duhet korrigjuar, duhet që korrigjuar logika e financimit të veprave artistike. Po të kë dramaturgjia dhe të kë skenarisët, a besoni po flasë për kryu e si shqiptarë? Qiko, ka shumë që nuk e kanë kanë mendimin e kundurët me mua, po ata që kanë mendimin e kundurët me mua nuk kanë vën asive për skenike, shqiptare në skenë. Unë kam vëmë bil 10-15 vepra skenike. Dhe gjithë sekreti kësa e është. Përshë unë përmarë një nga këto veprat, si që që kjo e para për Kosovën, me Kadri Roshin, mbas kësa e kam vëmë shiu në plashë, të rëzhjipu lasë por ama ullëm së bashku, kemi dëndur dy muaj duke punuar së bashku, pasi e i kështë ndërtuar vepër në kokën e ti dhe i kështë shkruetur, filluam e ripunuam për kushtet e skenës, a i me eksperiencën e thellë që i kishtë vetën, u me eksperiencën skenike që i kishtë nga në dhe, dhe aktrimin, këptor, u ndërtua një vepër shumë e mirë, dhe e shë përbalonë e sot e kse dite, dhe më dhe gjithë psikologjin e shdo kohre. Në përgjësi pjesët e reja apo dramaturgët e rinë të cilët kanë shkoa së fund me ju mungon veprimi dramatik? Sërse jam shumë aktiv të është i dhe më të ndjekë dramaturgjën që kam ndjekur, sepse kam edhe një pjesë tjetët të veprim të aristë të shi, po mas edhe mua nuk më ka rëndonë në një vepr që të, të më të rëndisi, po që shkruat shkruat shumë, shkruat shumë. Thuhet që katedra e dramaturgjizë dhe të vendohë se departamenti i gjullet ndërkohë pala tjetër thotë që duhet në Universitetin e Arteve, si me ndoni ju? Jo. Ka pasur teorirat kse natyre. Ne, jo thjesht gjulletërshin, po të hapesh, në më thënë, katedra e dramaturgjis, e dramaturgve. Pra, a i, që nga shkolle mesë, mund ketë prirje, thën, të këtë prirje, do të doj të atri në dramaturgjin, dhe këshu që aty është dhe letërsi, dhe dramaturgjia bashk, mund të dojsh një katedrë, do më thënë në Akademi në Arteve, dhe është do më zoshme që ti jetë, ne kemi pasu që 30 vjetë për para ta bënim të të kërkonim të gjithë, e kërkonim të gjithë, sepse aty janë kushet edhe dramaturgu njifet me skenën, me ligjet e skenës, me kushet e skenës, edhe bëhet një një, një, një më e mirë. Gjatë gjithë karierës tuaj, a i keni gjetur atë pikën e ekulibrit dhe të shprejhjes në artë? Kjo është që pa fundë, nuk mund të thuar që unë kam gjetur, do më thënë, kam maritur atë që kam dëshruar të jetën time, po them që një gjë e them me pamburje sigurisht, po që e një punën e regjisë dhe të aktorit shumë mirë. Kjo falë edhe eksperiencës pedagogjike, kjo falë edhe një studimit veçant që kam bërë në moshën e re, E kam thënë gjithmonë atë. Pra aktrim dhe një procesi. Po një, një teorin shumë mirë, kam eksperimentuar me studentët, kam eksperimentuar me teatrin, dhejse kam gjetur atë të që quet vetja ime. Dhe armë më të madhe që kam unë më të mirë që kam ka mu ja një vetestime, është puna me aktorin. Dhe për mua puna me aktorin është decizive, sepse teatri vërtet është atjet e aktori. A ishë mbreti skenës. Po e leat të pambushur, po e leat të pacartë, po e letë të ekzibicionoj jashtë të qëllimeve të veprës kënike që ke marë për Sibër, atërë e sigurisht që nuk e bërgje. Mund të auto shqidri me ekzibicione, me lajle lule, me drita, me, me koreografira, me, po të atëri vërtet është shpirti aktorit. Pra meresh me thelbin e qënjes me ndjesin. Se honi ishtë të regjizorët që kanë eksperiencë në jetën e tyre, vjeni një moment që reflektojnë dhe mund të quen dhe teoricien, pra kanë ato teorite veta. Artin përgjësi është sinteze individualitetit gjithë e cilit. Unë së mundë marë përsi për të zgjeth një vepër që sështë është brënda kapacitetit tim ose formimit tim intelektual, shpirtror, e tjere, et tjere. Ka vepër ati ashtë akonshme që unë së mundë i marë përsi për. Po marë përsi për atë që e thith, si qika ime, kultura ime, eksperienca ime, e bëj për vete dhe nga vetja unë e qojt e spektatori, e qojt e kaktori, e qojt nga aktorit e spektatori. Pra gjithmon isët nga vetja, qarje në gjëndet ti brënda individualitetit tëndë, ato që di i bërsh ti, bështi, ti ndërtosh edhe ti përqelë është bugur. Se fund me i plirjet godxat dhe për plagjaturën, qëfar që ndrimi më banda e këti nocioni? Unë e urej, e urej të marrës për si për të mashtrosh publikun, mos të fusësh vetën tënde, mos të shprejhësh vetën tënde si njeri dhe si artist, dhe t'ja për shprejhet edhe emocionet dhe logikën e tjetër kujt, Kjo është përsa ishë mashtrim, këta janë matrapazët e artit dhe ka shumë nga këta, gjenë shumë. Si duhet të ndikojë regjizori për të zgjeruar gjitha të horizontin intelektual dhe moral të spektatorit? Po duke që njëri njërë që ka një kulturë të gjërë, po mbi të tëra, një profesionin këto janë, po, mbi të tëra një problemet e vëndit vetë. Kjo është, kjo është thelbësore di që i dhëmë publikut të tëndë, që bashkë me atë jetoj dhe unë, edhe unë familjen tim me bëj poj jetën e, e, e njëriu që unë e quaj spektator në teatr, po a ishë komëshia i më... A do t'jesh psikolog dhe doktor i shëqërisë në t'jetën ka? Po në bisetat e ndryshme, në veprimtarine për disme të njëriut, dalin probleme që i dhëmin këti vëndit. Dhe nëse ti e gjena atë vepër, që përkon me problematikën, më të dhimshme që ka, vëndë jytë, ose rajon jytë ku je, atër e ti ke bërë zgjede më të duhur dhe më të mirë. Në mënyrë shumë fine na i thatë të gjitha problemet profesionale, problemet e komunitetit tonë. Të kalojnë pak të kë pjesa juaj personale. Sa keni ndikuar ju në karierën e djalit të uaj aktorit, genti kame? A, kjo është një pasaj një histori që s'ka të bëjfare me këtë mardhenjen, dhe më thënë një babaj që ka rrugën e artit me një djali që marojnë gjimnazin dhe që unë në, kam pasur gjithmonë si dëshirë, duke shikuar në atë periud që ishe vështirë të të qaje, ishe vështirë të të ishe artisti vërtet, të ishe i lirë. Ajo liria, dhe më thënë, nuk dojë të jepja këtë ngushësi frimarje në profesorin tim, tim biri të bëhesh aktor. Dhe kam bajtu i largë gjithmonë artit tim, nuk e merja në prova, nuk e meri, vetëm në shfaqin që ishim detruar të amenin, ku ishe premjera, Por në prova, si shumë artistë të tjerë, kishe shumë që i menim që fëmi dhe u pasionuam bas të atërit. Unë se kam batur, edhe gjithmonë kam batur dhe kam pasur dëshirë që të bëhesh diku tjetër në profesion. Dhe fakti është që në 99, 93 që marrë e shkollën, u lidhëm me një shkollë të shkencave politike, e quam në barit e Italisë, atje, unë e dje se bëndë shkolla i zë fare 2 vjetë, se nuk e donëte, por nuk e thoshtë se i vinde keshë, se thoshtë këta më quon ati arzuar dhe parat. Dhe një nat me gruan, këshu ka qenë i soria, i the mu më po vetën shkolla i djarë që, po edhe u tha e dy shoj. Po mi, kur të kështë vind e vinde pas një dy javësh, po po të vita shu do t'i kërkoj një fotografit, pak të me në i shok, do i shok një të shkollës. Edhe këshu bëra, këtë një fotografi nga shkolla? Jo, dhe s'kap me vete, dhe. Edhe, ta shumë kësë vete në shkollë. Si për fundim, po atë vit, në nëndjetë e pas dy vjetësh, në 95 96 në të jashën, këmë thot mu do të shkoj në Fransë të konkurojë, thot për teatrë. Po së shneti, të bërë bërdo njërë bisetë të tjilë. Do e të aprovoj njërët. Mm -hmm. Dhe a shumë dodi. Iku në Fransë, në Paris, konkurojë, fitoj, maroj shkollën, më vjenë mirë që aji, dhe më thënë, e odhi në herë, gjithatë të që kisha unë, si përshtypje për atë, dhe më që zduat me është me të atin. I rrugën e në, vetë. Jam shumë i lumëtur që e i ka të ashtë i 20 filma në Fransë, në Itali, në Zvicër, Marok, në Tiranë. Ka një karierë shumë të mirë, ka një të mirë të madhe që e super modest, që nga njeri thempë edhe kjo modestie e tempër që ty ty së të njoj në vëndin tëndë, nuk hmm. duhet, unë kam punën ti me të që më duhet njoja. Ja. Vërtet nuk është një karriere pas bulluar, të pakten të spektatorët e vëndit vetë. Shu ka filma shumë të mirë, shumë shumë të mirë, ka një aktrim të shkryqyër. Bashkëshortja juaj Antonella gjithashtu ka studuar për frëngjisht, edhe vetë genti ka studuar në Fransë dhe partnerja e ti është francesë, dhe kjo elementi francesë si kur ju lithë të gjithve. <laughs> Këtë në i bëri grue, është merit e saj, dhe më thënë, në, në përmjetë saj fillova dhe unë, pas e pa lindur fëmijit akomat, ti futën frëngjishtës, Po atere këto s'kishin vlerë fare këto gjutë në vitën 70 10 dhe si ne ishim t'izoluar, këtë vetëm për t'ledzuar. Që që vajtje e gendit pasaj në, në Francë, ndryshoj zhëgjë, lëvizjet që bërin në së bashku, nusja pasaj e gendit Jolene, që është, do thosht që është një nga vlerët e këti festivali që kejmë bërë në neve. Pa atë nuk bësh, nuk bësh këtë festival, një organizatore e jërë ajo ka një karjerë të sajnë, a ka qenë shefe e vendeve të mëdhaja në qëndër Zhorsh Pombidu në Fransë, ka qenë 12 vjetë shefe e agjensive turistike të Parisit, pra ka një një ekulibër në punë të jashtë zakonshme dhe i edukat punët të jashtë zakonshme. Vetëm falë saj, vullnet e saj u bëkjo, se ne me gendin nga njërë thoshim edhe gendin më tepër të shemë, pa lere fara me, nuk, se si a dalim do të me këtë festival, se për kraja nuk ishe shumë, nuk ishe shumë, Ajo e qoj dhe në fund. Në fakt, prezenca e saj unë di, e ishte e pranishme, ku do? Ashe e jashtë zakonë dhe unë e blersoj shumë, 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 shumë. Êshtë fatë që në familjen ti me futur Jolena, po mbi të tëra që më ka dhënë dy mbesat të mrekulushme. Mrekulushme, po mardhënja jetë. juaj me një prit dhe mbesat? Unë kam vetë mbesa, edhe vajza ka një vajzë të vogël, morean, një vjeqë, ka djali, ka alban dhe djanë, njëra peset, jetra dy vjeqë, këto më zbukurar një jetën, përtet. Më zbukurar jetën atë. Mm -hmm. Dhe po bëjmë edhe jetën e fshatit, që jemi afrë nga mëngjës dhe rinë darkë bashkë. Kështu që është deri të ashi falë zotit në shkojmë mirë si familje, si si veprimtari, si punë, si gjitha, kështu që... Rëndësishme është që je i qetë, psikologikisht i qetë, dhe, dhe shpirtërisht. No, për dhe sa unë, në moshën nga ti 70 vjetës, po shkojt është shi, e kam mëndjen të bëj festivalet, të bëj veprimtari artisikë, do thot që Kjo pjesë e prapavijës të njeri ju, që mm -hmm. është familja, që është shumë e rëndësishme, është më mi më pëqetsim. Mjëp... Për projekte të ardhshme, për veç festivalit, ndonjë shmaj që tjetër? Po, kam një, është një projekt që ka një bi 18 vjetën në teatrin komentarë, është ku fome i gjallet, është tojtë e kam thënë prekosh, duhet vë këtë vepër edhe për arsye e thjeshtë që është bjerë teatri, ka shumë teatrë brënda, ka shumë shpirtë brënda të shpirtin rusë të tolstojt, ka ndjesi njërzore shumë dhe i bën mirë këti vëndi në zhomë, në spektatorit, themi në zhomë moment që të ketë vepra me ndjesi shpirtrore. Ajo do bugjetin e një vit e gjusë më dy vjetët të të për të bërë një shfaqë. Pa ma bërë shfaqë. Po me donator privat kërkonin për shtetje? Gubernatori privat është problem, shiko, po zdoli ligji i sponsorizimit, po tjeti dobishmë për privatën, jo dhe tjesh për artisët, po për, për privatët. Pra, të ketë një 0.2% o 0.4% të veprimtarisë së vetë që ka i, të përfitojnë në dogan, apo në taksa, në tatimet e gjitha, a i së të hedhi leku në kotë, me 0.0.4%. Shumë më thëne, Pra ndaj dhe ata e shikojnë mundësinë në bugjetet që kanë gjithë ta donatorës që japin, japin atje ku ka mundësi ku te, spektaklet televizive mund të japin di shka më tepër. Po të teatri shkaj, të teatri thonë 5.000 veta, 10.000 veta dhe kaqës të ti. Së marë shikojnë njëri. Televizioni ka mundësira, rapës i okay, të i rapës Po, nësja, po e gjithë e bënë ligji i, i, i sponsorizimit. Do të bërë ligj i fuqishëm dhe i sakë. Sikur për një 5 veçarat tjetë në fuqi kjo ligj, ndryshon Me qënë se jemi, po thua se në minutat e fundit të emisionit, për të gjithat atë rinj që folën pak më par, jo vetëm që u drejtohen shkollave të artit, po të gjithë të rinjve në përgjisi, është shfar mund të thua është ditë shka për ti motivuar? Shiko, para se ti them atyre, <laughs> duhet ti them atyre që ka në dorë jetën e tyre. Sot për sot e ka në dorë jetën e vendet vetë, e ka në politikanët, e ka shteti. Po su hapëm mënde pune por nuk u gjallëruan me, do më thonë, me mjediset të përcaktuara të shumëta, qoftë po themë sportive, qoftë artistike, qoftë teatrore, koncertale, nuk ka që farë bërë një riu. Të rinë të në qoftë se nuk e ka në këto mundësi, ata që në embryon e tyre ju pret krahat. Pra ndaj, duhet shëqëria vetë të marim masa të fuqishme në mënyrë që këto talente që zdo vit ka talente, zdo dekat ka talente, në zdo veprindari, në mos dali në dhjetë, po se kur një të dali është një, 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 një shansi madhë për një shoqërit këtë një talent të madhë. është do, do dekatat të formohet një talent, i fuqishëm. Kështu që, që fillon për e këtu, Pjesë tjetër përsa këtë janë këshilla që zhobë babaja bënë fëmijës vetë për zhobë e profesioni, që ti dhëtë puno mirë, ullë kokën, mos arëgjo konë, kafene. Disiplina e që e Sepse a i katër vjetë i shkollës njëherë të vjenë vjetë në jetë, nuk të përsëritet. A të katër vjetë shfrizoj për punë dhe vetën punë. Ke kodë bësh edhe qefin edhe të tjera. Po qefi bashkë për punë nuk përzien në favor të qefit. Faleminderit që ishen me ne për edhe 50 minuta, na dhe gjëra shumë të vjera, dhe më vjen mirë që këtë sezon të rritë e emisionit e filluam së bashku. Faleminderit, profesor. Dhe suksese për projekte të tjera, shpresoj më të mirën. Faleminderit, po, në andimoni dhe ju, pësë. Do t'ju ndimojmë <laughs> dhe shpresojmë që gjërat të, të shkojnë sa më mirë në artë. Faleminderit shumë. Të dashë vërmiqë për asit që kuptuam jemi në fund të emisionit. Për sot, po ne do të ritakoj misërish bashkë të premtën tjetër në orën 20 në ekranin e Channel One. Deri atere, miru pafshim.